Pas luftës kur pajtimi duke i te jeti pa mundur në qytetin etnikisht të ndarë, në skenë dolën dy gra që morin guximin të bëjnë hapin e parë, njëra nga shoqëria civile, ndërsa tjetra nga jo politike. Valdete Idrizi dhe Adriana Hoxhi qëndruan të palëkundra për gjatë këtyre viteve të pas luftës, për ballë sfidave jashtëzakonisht të vështira që vinin nga grupet ekstremiste serbe, e që pretendonin me çdo kusht dëbimin e plotë të shqiptarëve nga veriu dhe ndarjen e qytetit. Ato me dijen, guximin dhe dashurinë e madhe për qytetin e tyre, arritën që në momentet më delikate të qetësojnë gjakrat në mes të dy etnive të asmeruara me dekada dhe në fund të relaksojnë raportet mes shqiptarëve dhe serbëve nga të dyja pjesë të qytetit të Mitrovicës. Këtë kanë konfirmuar për Kosova Press edhe vetë Mitrovicasit nga të dyja anët e këtij qyteti. Florentina Hajra, qytetare nga jugu i Mitrovicës, tha se Valdetja dhe Adriana janë ndër personalitetet e pakta nga ky qytet, të cilët kanë kontribuar në bashkimin e Mitrovicës. Besoj që Adriana Hoxhiqi dhe Valdete Idrizi janë ndër personalitetet e pakta, gratë pakta në Mitrovicë, që kanë kontribuar në bashkimin e qytetit, në kuptimin që kanë punu edhe publikisht në ngritjen e vedijes qytetare për një bashkëpunim më të mirë ndër komunitetet që jetojnë brenda territorit të Mitrovicës, po edhe matutje, edhe besoj që vlera e tyre vlerësohet, po edhe në tarmen ka me u vlerësu ma shumë se sa nditët e sotme. Tu i marë parasysh rrethonat në cilat ka qenë edhe vazhden me mbet Mitrovica, si me thonë vatër e krizës, besoj që puna ty nuk ka qenë as pak e letë. Valdete Idrizi në shoqërinë civile të fillu prej para 17 vjetë, po besoj që ka ngrit vedijen momentet më të vështira, ka prek tema cilat jo shumë kush do t'i prekte në atë ko. Njëjtë edhe Adriana Hoxhiqi në sferën e politikë bërjes, si grua ka thuj shumë tabu fillimisht, po njëkosisht ju ka ba balë sfidave dhe kërcnimeve të vazhdushme që ajo ka marë prej komuniteteve të ndryshme të që jetojnë Mitrovicë. Dhe për mu, si dy personalitete janë të pandashme, se cila e ka dhanë kontributin e vetë në sektorin e vetë që si është më smiri, që nuk kisha preferu me nda. Edhe Anela Reke, qytetare nga veriu i Mitrovicës, theksoj se ky qytet do të duhej të kishte më shumë gra, si Valdetja dhe Adriana. Adriana Hoxhiqi, Valdete Idrizi su dve... Adriana Hoxhiqi dhe Valdete Idrizi janë dy gra të cilat kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë për qetësi dhe paqe në Mitrovicë. Konsideroj se këto të dyja kanë sakrifikuar veten dhe familjet e tyre për të mirën e qytetarëve nga jugu dhe veriu i Mitrovicës. Qyteti ynë do të duhej të kishte më shumë gra si që janë Adriana dhe Valdeti. Hoxhiqi, Valdete Idrizi. Ndërsa vetë Valdete Idrizi, i cili aktualisht ndodhet tek familja në Gjermani, ka thënë për Kosova Press se më njëherë pas luftës, i është qasur seriozisht problemit për të rivendosur komunikim në mes të komuniteteve, përkundër se e kishte vështirë nga se ishte dëbuar nga banesa e saj Matan Ibrit. Madje thot se me një rast edhe ishte përgjakur nga disa gra serbe, si pasaj në përpjekje për të kërkuar punë. Fillimisht u angazhua në grupin e të rinjeve për dialog, me vonë një program psikosocial përmes një organizate daneze, për të themeluar në vitin 2001 organizate një qeveritare, që shërben të si ulise mes jugut dhe veriut të qytetit, për përkatësisht shqiptarve dhe serbve. Ajo ka përmendur edhe organizimin e protestave paqësore në atë kohë, duke kërkuar vazhdimisht përfshirjen e vetë komunitetit në të gjitha proceset. Ajo shtoi se do të vazhdojë të punojë në këtë drejtim akoma më fuqishëm edhe gjatë vitit 2018. Në anën tjetër, Adriana Hoxhiq, një mitrovicase tjetër e komunitetit boshnjak, që ushqua për vendosmëri vetëm për ta bashkuar qytetin e ndarë të Mitrovicës, kishte angazhuar pas luftës tër potencialin e saj që t'i drejtojë serbët e veriut të Kosovës drejt Prishtinës, për me zyres administrative në veri, e cila u thiqej nga vetë ajo. Gjithmonë e kam kuptu, e kam vlerësu bashkjetesën, është një bindje e vërtet për të cilën unë luftoj deri sa që ngjall. Është me të vërtet një mision shumë i vështirë. Unë politikisht nuk e kam atë fuqinë që të bashkoj qytetin e ndarë, por atë që ka mujtë të bëjnë nga pozita ime, që të bashkoj qytetar të etniciteteve të ndryshme të cilët jetojnë në veriun e Mitrovicës. Dhe pastaj do të shkojmë ma largë, edhe unë e shpresoj që do të kemi një qytet, një komun me dy administratë. Ky ka qenë pa tjetër edhe një mision shumë i rezikshëm,
por ideja për zyren administrative dhe shërbimet komunale nga sistemi Kosovës ka qenë një nevoj e cilja është tregu si realitet në teren. Që sem të drejten, ka qenë një kohë për të cilin une nuk do të haroj sa që më gjallë. Punëtorët e mi kanë qenë të sulmuar shumë herën, sidomos ka qenë një atak ku rëzëvencim një drejtor dhe dy zyrtare kanë qenë të atakuar me armë zjarën, por deshti zoti dhe nuk kemi pasoja, po mendoj të gjithë janë gjallë, por kemi pasur shumë vetura, shumë banesa të dëmtuara dhe ajo periudhë ka kaluar. Ne tani funksionojmë pa asnjë problem. Personalisht i kam pasur disa momente shumë të vështira, po kam qenë rrezikuar edhe vetë, edhe familja ime, por unë tani dua të shiqoj përpara. Asnjëherë nuk jam kursy. Asnjëherë nuk i kam ik bisedave me direkt me vetë qytetar. Unë e besoj që shumica e kanë vlerësu që unë me vërtet jam e sinqert. Unë jam një person i cili beson në bashkjetesë dhe ne nuk kemi tjetër çare. Atë ngjyrën e multietnicitetit Kosovës ja jep në vërtet Mitrovica Veriore, sepse në tërë Kosovën e kemi të vetmën komunë e cilja është me vërtet multietnike. Ne mund të jemi me vërtet një shembull shumë i mirë.